Ky është horoskopi për sot këtu në GotaNews. Mos haroni të bëni like dhe subscribe GotaNews Albania. Tek ne do të gjeni lajme, kuriozitete dhe produksione unike shqip. Dashi, kjo ditë do të jetë mbushur me dyshime. Bëni kujdes ndaj personave që duan t'ju frenojnë, pasi nuk do të jenë dakord me projekte që ju i keni për zemër. Parashikojnë konflikte të vogla në dashuri. Do të jeni të dyzuar mes historive të së kaluarës dhe atyre të lindura së fundmi. Demi, e Marta është një ditë mjaft e favorshme sa i takon ndjenjave. Nëse duhet të organizoni një takim, kjo ditë premton shumë. Po ashtu është ideale për të rikuperuar energjinë dhe formën fizike. Dashuritë e lindura prej pak kohësh do të duhet të kalojnë disa prova. Binjakët, po afron fundi muaj dhe kjo është diçka mjaft e favorshme për të lindurit e kësaj shenje. Pasi presin disa zgjidhje, mbani parasysh se një ndryshim në punë ose në dashuri duhet menaxhuar me kujdes. Sa i takon ndjenjave, ky është momenti për të shëruar plagët. Gaforia. Do të keni dëshirë për të provuar një dashuri, por bëni kujdes të mos e deproni me kërkesat tuaja. Për disa kohësh nuk ka asgjë që t'ju pëlqejë dhe do të gjeni veten të dyzuar. Ndikimi kundërt i Saturnit parashikon momente tensioni. Luani. Gjatë kësaj dite do të ndiheni të zotët për të çuar përpara projekte të reja, dhe nëse ka diçka që nuk shkon në jetën tuaj, do të mendoni si ta ndryshoni. Takimet tek kësaj dite janë shumë të rëndësishme, ndaj mos i shmangni. Virgjëresha. Do të keni mundësi të mbëdha gjatë kësaj dite, në sajt të ndikimit të favorshëm të hënës e cila do të mbështesë kryesisht dashurinë dhe takimet. Mund ta gjeni veten protagonist të ndryshimeve. Kush ka jetuar një histori që ka lindur prej pak ditësh do të kenë mundësinë rikuperimi. Peshorja. Do të keni një dëshirë të madhe për të dashuruar dhe për të jetuar një lidhje në mënyrën më të qetë. Nëse një histori nuk funksionon siç duhet, bëni mirë të flisni qartë. Ballafaqimet premtojnë shumë. Akrepi. Kjo e martë ju fton që të riktheheni në lojë, edhe pse mund të jeni të zhgënjur sa i takon ndjenjave. Ajo që ka rëndësi në këtë moment është reflektimi dhe dëshira për të dashuruar. Mos i nëmblersoni emocionet e reja si dhe ndonjë projekt në çift. Shigjetari. Kjo ditë është mjaft e rëndësishme ku të kërkoni të jeni të lirë për të vepruar, si dhe për të bërë diçka të bukur për të rizgjuar optimizmin dhe dëshirën tuaj të brendshme. Kjo ditë favorizon raportet sociale si edhe emocionet e reja. Biçapi. Këshillohet që të merrni një periudhë për të reflektuar me veten. Është e rëndësishme që të kuptoni se çfarë dëshironi vërtet nga vetja dhe nga të tjerët. Duket sikur inatin e keni me gjithë botën dhe e kundërta, por nuk është kështu. Duhet vetëm të qartësoni situatën. Ujori. Kjo e martë sjell me vete dëshirën për njohje të reja dhe jo vetëm në dashuri. Ndikimi i Uranit tek të lindur tek kësaj shenje mund të sjellë një ndryshim të papritur. Parashikohen shkurtime shpenzimesh dhe mbyllje të fazave të tjera të rëndësishme. Kjo është dita e duhur për të folur hapur me persona të cilët mund të ndryshojnë jetën tuaj. Përballuni sa më parë me problemet. Peshqit. Nëse jeni të dyzuar mes dy historive të dashurisë, ky është momenti për të bërë një zgjedhje, pasi po torturoni veten. Zemra juaj së fundmi ka qenë e trazuar nga emocionet, të cilat vështirëse mund të menaxhohen. Të gjitha zgjidhjet e bëra gjatë këtij muaji do të marrin drejtimin e duhur. Kjo video mundësua nga matrapazi.com, dyqani më i madh online në rajon dhe okazion.com.al, faqja e njoftimeve më e madhe në rajon.